4 të rinj nga 16 në 29 vjeç u arrestuan nga policia e Kuçovës në lidhje me një konflikt të nisur rreth një muaj më parë me pengmarrje e tentativa vrasjeje. I pari u arrestua Franco Brisku, 25 vjeç, i cili tentoi të vrasë me thik shtetasin Erjon Kumria, duke i shkaktuar dëmtime të rënda. Tentativa ishte hakmarrje 25 vjeçarit pasi objektivi sulmit së bashku me dy adoleshent 16 e 17 vjeç një muaj më parë kishin marrë peng një të afërm të tij. Policia tha se arriti të identifikoj dhe të vërë në pranga në kohë rekord autorin e plagosjes, ndërkohë që u zbarte dhe motivi i krimit. Për këto u vë në pranga edhe tre antarët e grupit tjetër. Ndaj të rinjve janë ngritur katër akuza, mes të cilave edhe ajo e vrasjes së mbetur në tentativë. Ndërkohë edhe policia e Vlorës ka arrestuar një 29 vjeçar në kërkim për vrasje të mbetur në tentativë. Në pranga u vë Erjon Çeloalia, i banues në Orikum. Ai dyshohet se është autori i ngjarjes së ndodhur më 27 korrik të 2016-s, ku në bulevardin e Orikumit ka tentuar të vrasë me mjet e prerëse një shtetas. Gjykata e Vlorës ka caktuar ndaj të riu të masën e sigurisë arrest me burg.